Tronditi mediat me divorcin e bujshëm dhe lidhjen e re, por fansat kanë një kritik të madhe për Arbanën. Arbana është prej vitesh një nga moderatoret më të dashura për publikun shqiptar, por nëse ndjekësit kanë një kritik për veshjen e saj, ja thon hapur. Lidhur me paraqitjen e saj të fundit në emisionin e saj, duket se teleshikuesve nuk u pëlqeu gjatësia e fustanit të saj. Arbana kishte zgjedhur një fustan ngjyroz pastel, por që për ndjekësit e saj në Instagram ishte shumë i shkurtër. Fustani tmerrsisht i shkurtër. Nga pas sidomos, si fustan balerinash tek liçeni mjelmave. Ky program kërkon një veshje si Maria de Filippi, i ka komentuar dikush, ndërsa një tjetër komentues i ka shkruajtur: Arbana, je më e mira në Shqipëri, por kaq të shkurtër fustanet nuk të shkojnë. Jo sepse nuk je bukur, por për emisionin që bën, duhet më serioze veshja, mendoj unë. Je prezantuese e shkëlqyer, por reduktoi çik këto mini fundet, sikur s'të kanë lezet për moshën. Shkruan një tjetër ndjekës si saj. Këtë detaj duket se ja kanë vënë në dukje shumë prej ndjekësve dhe ne presim puntatën e kësaj të shtune për të parë nëse moderatorja i ka marrë për bazë këshillat e fansave të saj.